ngërçi konfliktit ruso-ukrainas çon në dy alternativa të mundshme: gjetjen e një marrëveshjeje armpushimi ose drejtimin drejt luftës së tretë botërore. Kjo është pikpamja e profesorit Giuliano Di Bernardo, një prej intelektualëve dhe filozofëve më të njohur në mbarbotën, i cili ka mbajtur një leksion të hapur në bibliotekën e Korçës. Leksioni i tij lidhet me botimin e tij të fundit, liberalizmi kundër totalitarizmit, ku ai bën edhe studimin antropologjik të këtyre sistemeve. Mesazhi që Di Bernardo përcjell është se në fund të historisë, lufta është nga njëra anë dhunë dhe shkatërim, dhe nga ana tjetër është faktori përcaktues i ndryshimit shoqëror. Ky paradoks është i lindur te njeriu dhe është i pasgjithshëm. Guarda la guerra Russia-Ukraina. Lidhur me luftën Rusi-Ukrainë, po rrezikojmë mjaft, vetëm pak më parë, mora lajmin që NATO është gjithnjë e më impenjuar në luftën kundër Rusisë, ndërkohë që edhe Europa rrezikon të futet në luftë me Rusinë. Nuk është vetëm një mundësi, por është një risk real dhe i rëndë. Për sa i përket Shqipërisë, duhet të them se e njoh prej shumë kohësh, kam sjellë me vete kopjen e librit që është publikuar pak muaj më parë në Itali dhe do t'ja dhuroj bibliotekës. Ftesa për të mbajtur këtë leksion në Korçë erdhi nga PEN Albania dhe Biblioteka Publike e qytetit të Korçës. Është një leksion i cili i përket vëllimit të tij të fundit, që është debatuar në janar të vitit 2024, i cili flet për eksplorimin e liberalizmit dhe totalitarizmit, njëkohësisht edhe studimin antropologjik të këtyre formave të sistemeve, si dhe ndikimin që kanë ato në shoqëritë bashkëkohore. Kishte premtuar që do të ishte në Korçë, dhe nuk është vetëm. Për të sjellë në këtë rajon tonin të bukur, bashkë me profesorët e tjerë, ide të zhvillimit për një temë të caktuar të rëndësishme, që është globalizmi përballë totalitarizmit apo diktaturave. Ne jemi shumë të lumtur që bashkë me bibliotekën, me institucionet, me rektoratin, dhe profesorët që kanë ardhur nga gjithë bota, jemi këtu. Giuliano Di Bernardo është profesori i filozofisë së shkencës në Universitetin e Trentos. Mjeshtër i madh i Orientit të Madh të Italisë nga viti 1990 deri në 1993, më pas themelues dhe mjeshtër i madh i Lozhës së Madhe të Rregullt të Italisë nga viti 1993 deri në 2002, edhe në fund themelues dhe mjeshtër i madh i Urdhrit të Iluminatit që nga viti 2002. Ndërbotimet e tij të shumta mund të përmendim tituj si Dituria njerëzore, nga fizika te sociologjia, Teologjia e feja, filozofia e masonerisë dhe tradita nismëtare, e ardhmja e Homo sapiens, Rusi-Ukrainë drejt luftës së tretë botërore, e të tjerë.